Shumë fëmijë me simptoma të vjedhjes së barqitjes dhe temperaturës ka pranuar sot njëra nga ambulancat private në Asambek. Këto simptoma sipas mjekëve janë shkaktuar nga papastërtia. Mjekët thonë se nga që nga mbrëmje së shtunës janë mjekuar shumë të lënduar, disa prej cilëve janë trajtuar në ambulancën e fshatit, kurse shumë të tjerë udhëzohen për në spitalin e qytetit. Ata ankohen se në fshat punojnë në kushte të jashtëzakonshme, pa rrymë dhe pa ilaçe të mjaftueshme. Nga qendra urgjente thonë se pas përmbytjeve deri më sot 25 ka qenë numri pacientëve që kanë kërkuar ndihmë, ndërsa vetëm 3 prej tyre janë ende që ndodhen në spital, të tjerët janë lëshuar për kurim shtëpiak. Shoqata për mbrojtjen e kafshëve Anima Mundi u bëri thirrje qytetarëve dhe institucioneve. Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim dhe Agjencia për Ushqim dhe Veterinari të kyçën aksion për shpëtim të kafshëve të psuara gjatë motit të lik në rajonin e Shkupit. Nga Anima Mundi bëjnë thirrje që qytetarët të cilët do të hasin kafsh në rrezik të bëjnë gjithçka për ta ndihmuar. Sipas tyre, më me rëndësi është ta lirojnë kafshën sepse nëse mbetet e lidhur, nuk ka mundësi të mbijetojë. Të tentojnë ta vendosin në vend të sigurt, t'i japin mundësi për ushqim dhe ujë dhe të kërkojnë ndihmë. Ndërkoj që Qentos, Milkovca, Raqina, Nxikova dhe një pjesë e Lindenit për shkaqje sigurie do të mbeten pa energji elektrike, ka njoftuar kompania EVN. Ekipet e saj kanë dalë në teren dhe po punojnë në sanimin e defekteve të rrjetit. Përveç në rajonin e Shkupit, ndërprerjet e energjisë elektrike ka edhe në rajone tjera si ai Tetovës, Shtipit, Manastirit, Kërçovës dhe Strugës. Për shkak të fatkeqësisë, kishte ndërprerje të rrjetit telefonik dhe duke nisur nga dita e djeshme, më shumë stacione bazë të rajonit të Shkupit nuk janë në funksion.